Përdos me hiq. Ma mira ma keq. Edhe me pas nuk shkoj unë në përdos. Jo, po s'ndoken interesant diçka. Po nuk duhet jetë interesant për ty, ma mirë, po Po dikujt shkoj me marr nusen, shkoj për hajre, shkoj krejt, ama më shku aty me kcyje, me pije, me asje ato sende si kom rakiq. domethënë e refuzon ftesën, kështu thua nuk ve, ë? Ja, nuk e refuzoj me shku mja bo, që me thonë, me respektu Me qenë ato. prezent thua po jo me shku me vallëzu edhe po. Ja. Interesant. Jo, me duhet pak ma alla franga që thojnë ma, po në zdi pse I boj këto dasma, pse marri nusën me veti, futja dika në Karabija, dika bën I pushim të mirë, mos e so I hargjon ato pare, shko, hargjoj me grun tonda, me dashnin tonde, uno? E mirë kjo ideja, në fakt edhe s'është që s'po e bajnë shumë, sot çiftet e reja ka që po e thua ti. Po më thuaj, çysh kishe pas qefti me majt një dasmë sa më tradicionale apo moderne apo një mix? Jo, sa më thjesht shkone me njeri nusën, me dasmor, edhe kryet që ato që ditë që ushtron një darka, një dreka, një asi, edhe ditën e mirë, dhondit edhe, do me thonë, edhe nusës ja u bon hipi një balonit, shkoni pushim, knaquni ju, edhe ditën e mirë, edhe u kry kjo punë. Po mdoke që me mira. Si këngëtar ja vlen kështu me pas në dasëm? Po s'ja vlen bre, po pse Ke çfarë thua as dasëm, as këngëtar